Rubina, dhe unë do kështë të shqirë që kuaj e përbaloj e herë me gritën, kopë, themur, pasët mund të mundi. Edhe mund të mundi. Po, i themi, i themi. Po, ne thua e ne i herë. Ja kërkojmë të vinë në studio dhe bëjmë një debat. Si që qimë të një merë malin. Me shumë në esi. Debatit do të bëjë gjithë një në te, që qëfar duhet bëjmë ne, që të kryojnë parti të vërteta politikën Shqipëri. Kjo është aji pikësënimi i. Unë edhe këto emisione që i bëjë, edhe këto, i bëjmë me qëllim që të kryoj të këtëri, të njerëzit që arrin të kuptojnë të vërteta të këti vëndi, si neve të kryojmë parti politike të vërteta që të qojmë këtë vënd për para. Vëndi jonë është, nuk më më themë stagnacion, politik po njëherë. Ekonomik jo, së është ekonomia të regull që e shvillonë. Por ne jemi në stagnacion politik. Këte nuk ka asë një dyshim, dhe më thënë, që neve jemi aty ku kemi qenë para 30 vitesh. Në mëndësi, në të gjitha, në mitologi, në të gjitha problemet. Jemi akoma një shtetë gjysë patriarkal, një shtetë principat, një shtetë, dhe më thënë, që jemi shumë largë Evropës. Po, inshallah, me këto kontaktet më të shpeshta, edhe më vjen mirë, sepse kontaktet me të hujt i kemi shtuar shumë, edhe kjo është një gjë për të vlerësuar, është për të vlerësuar me të vërtet, edhe në base këto lëvizjet, edhe me drejtues të tjerë, të vendeve tjera, do të në ndihmojnë që të i thrasim edhe ne shqiptarët mendjes njëherë. Po, kjo është e vërtet në fakt, kontaktet me botën, në Shqipëri janë shtuar aq shumë sa... duke parë ramën që është praktikisht jashtë një pjesë të madhe të kohës, ti mendojnë që aq sa e mbyllën Enver Hoxha, aq e hapi ramën Shqipërinë ndaj takimeve për dhe përballjes me botën. Zarudina, unë e kam thënë dhe do ta them gjithmonë, i vlerësoj njerëzit për ato gjëra të mira që bëjnë, i kritikoj njerëzit për gabimet e tyre që bëjnë. Ç'është e vërteta në këto 7-8 vitet e fundit, në arenën nërkomtare ka Shqipëria ka një ngritje. Se qka për brënda pastaj, sigurisht, si që neve zakonisht mrena gjithë një, kështu gjithë në katosur kemi qenë, dhe më dhe nuk se kemi, por të gjithë jashtë, të gjithë shqiptarët, të themi drejtë, dhe më dhe, të gjithë shqiptarët shkëqenë. Është për të quditur, dhe më dhe, për të quditur, në profesionet e tyre, punëtor të mëdhej, biznesmen të mirë, njërës të mirë, pambarësi se doli ajo Anglezia në avurin një njëllë atje. Këto janë edhe në situata politike, zihet në nëngji, edhe neve shqiptarët për heru bëm gati të kritikojmë, dhe po të veshere, është për të qëtit. Tër mediat e Berishës ju sulën kundra si kur... qeveria dhe shqiptarët janë qi, kurse anglezët kanë të drejtë. Ore, nuk ka pyll pa dera. Nuk ka pyll pa dera. Ka shqiptarë vërtet që mere me punë të pista. Po nuk është kjo që pëndohë tani. Shqiptarët, pse pak kanë bërë shqiptarët kur kanë shku në fillin në Greqinë e në Italië? Në vjen kej, se jemi vetë shqiptarë.